Transporti ajror ka shënuar një rritje të ndjeshme nga viti në vit, por në tremujorin e parë të vitit 2018 shifrat kanë arritur rekord. Plot 560.000 pasagjerë kanë fluturuar në këtë fillim vitin. Shifra është afro 60.000 udhëtime më shumë se e njëjta periudhë një viti më parë. Shkak për të rritje të ndjeshme të pasagjerëve ka ndikuar shtimi i disa linjave të reja në aeroportin Nën Tereza. Bëhet fjalë për linja të cilat ofrojnë çmime më të favorshme për qytetarët, ndonse nuk mund të konsiderohen si low cost. Ndërkaq, periudha në vijim pritet të jetë me një fluks në rritje dhe për shkak edhe të nisjes së sezonit turistik, por edhe të lëvizjes së emigrantëve që kthehen për pushime natë dhe.